besides het dat nou presenteert, is al geprojecteerd voor een Byzantie, per... Al met een paviljoen. Oké, zonder dat ik even presenteer in bij projecten, Punusi, Filigrani, dat is de curatorie paviljoen in Kosovo, per heel paar biennale in Venedig. Kazim biennale a tramplein. Dus ik ben maar zo'n te paren. Vjen shumë mirë dhe ndjem shumë i respektuar që jam këtu sonte me juve bashkë. Për atë arsye vendosa që sot me prezentu vetëm këtë The Filigree Maker, më thëmë paviljonin e Kosovës, e cili ka marrë pjesë në Venice Biennale për herë të parë në historinë e Kosovës, që ndjem shumë i respektuar që jam përzgjedhur me prezentu Kosovën. Për atë arsye edhe du me shfrytëzu krejt kohën këtu të bisedojmë për paviljonin e Kosovës, konceptin e paviljonit të Kosovës edhe çka kemi mësu prej krejt këti procesit edhe ndoshta edhe çka mundemi me bëjmë në të ardhmen. I kërkoj falje prej fillimit, nëse shqipja aja me mungon do të gjona që kom përgatit prezentimin në anglisht, po po mundohem me prezentu në shqipë e di që vetëm një anglezë është të sonë të Anil, are you here? Okay. Yeah. It will have to be in Albanian, sorry. All right. Tema e Bienales në vitin 2012, më thonë Bienalia 13 arkitekturës në Venecia, ka qenë Common Ground, ose në Shqip, duke që përkthehet toka e përbashkët. Tashë, më thonë, kemi fillu konceptin është të pytë, të fillu me kuptu se qka është, qka dim për Venice Biennale. Biennale a Venecias është njëra ndër ekzibitat më të mlajën botë arkitekturës. Kanë marë pjesë në vitin e kaluar 119 pjesë marës, prej 55 vendeve. Kanë qenë gjithse dikur në rrët 178.000 vizitorë, edhe ka zgjatë kjo ekspozita për 12 javë dhe 4 ditë. Ndërsa paviljoni i Kosovës ka qenë i dedikum në ndërtesën e cila quhet Arsenale dhe ka qenë i madh 80 metra katror. Tash, këtu poshtë i kemi... Kjo katror i 4 faktikisht është një rumullak i vogël atë që shihet, më thonë Arsenale është preta jo e kaltërta, rëmullak një këtë që është vendi ku ka qenë për paviljonin e Kosovës. Dhe në haqë që si e prezentojmë, si duhet me prezentu shtetin tonë në Venice Biennale. Në fillojmë me prezentu historinë e shtetin tonë, duhet me tregu për tradita, duhet me tregu për cultural heritage, pra për kulturën tonë, për arkitekturës, cilët e ndryshme të arkitekturës, apo qka? Më dhënë, qka si ta prezentojmë ma densisht Kosovën në paviljon, në Venice Biennale. Po ashtu pyetje tjetër që kemi bo vetës është, duhet me qenë e prezentume prej një perspektive, më dhënë, si kurator, a duhet tjetë paviljoni prezentume prej perspektives time, apo duhet me pas perspektivat shumëta? Dhe na duhet me qenë statik, apo a duhet me qenë interaktiv. Për arsye se këtu në Venice Biennale, ne po marim pjesë për herë të parë, i përmendëm ato shifrat e më pashme, ku janë 178.000 vizitorë. Më thonë, ideja ka qenë, nëse dhe më thonë ka arë, që si mundemi me shrytëzu, më thonë krejt inteligencën e këtyre njerëzve, na mundemi me shrytëzu për... me ndimu arkitekturën Kosovë, për me ndiku gjendjen faktikisht faktiket Kosovës. Aty kemi me mira njerës, mira mendime, mira ideja. Më thonë njëra pripyqeve ka qenë si me i kap këto ide, më thonë si me i shrydzu për përmërsimin e gjendjes urbanistike në Kosovë. Për arsye se, në më thoni, kemi i numër të madhë të mendimeve, në më thoni, njerëzve, problemi tjetër është se si me i strukturu, në më thoni, si me i strukturu edhe si me i thjeshtësu gjitha këto mendive.
për në mënyrë që më shumë më përdor faktikisht bëjmë super tunel dhe më shumë përdor për çarçin ton. Edhe me kriju një farë common ground, ose një mendim të përbashkët. Në Venice Biennale, si që pak më parë, marim pjesë 55, ka marë pjesë faktikisht vitin e kalumë 55 shtete, më thonë 119 pjesëtarë ndryshëm për vetë shteteve, ka marë pjesë arkitekt njoftun, si Zaha Hadid, si Norman Fosters, ke pas arkitekta më të mirë botës cilë ka marë pjesë në Venecia, po ashtu shtetet të ndryshme si Amerika, Kanada, Rusia, shtetet mëdha të cilat kanë buxhete tepër të mëdha. Si mundet Kosova me ushtyme këto shtete për me atraktu audiencën, për me pru njerëz në paviljonin e Kosovës. Edhe më thonë, kjo ka qenë që ndoshta më së miri është që t'jemi ashtu thjesht, t'jemi bold, t'jemi dëvërtet, më thonë, të prezentojmë faktikisht gjendjen faktike, aktuale, realiste të Kosovës në Bienale. Për arsye se, unë kam pa Venice Biennale ashtu si mundësi ku ne mundemi me mësu, më thonë, me mundemi faktikisht me përdorë këtë inteligencën e kretë këtyre njerëzve ose vizitorve, të cilë shumisa për tyre janë arkitekte dhe urbanista, me shfrytzu ata në mënyrë që të marim informata për tyne edhe të shfrytzojmë për të ardhmen e Kosovës. Edhe kjo ka qenë, më thonë, I am Kosovan architecture, më thonë, unë jam arkitektura e Kosovës. E paviljoni ju në është dashtë me tregu, soma realisht që është mundën arkitekturën e Kosovës. How do I make you feel? Më thonë, si ndin vetëm, kur është arkitekturën e Kosovës. Dhe këtu ka ardhë ideja mësë një për që një element ose një parametër i cili më thonë është i përbashkët prej në gjithë njerëzit si dizajnerat, ashtu dhe citizens, më thonë personat që i përdorin ndërtesat, janë emocionet. Dhe dim që ndërtesat kanë impact në emocionet e njeriut. Kështu që kemi mendohet që emocionit të jetë parametri kryesor me cilin do të merëm edhe me cilin do të kryojmë këtë paviljonin e Kosovës. Se që dini, emocionet janë shumëta, më thonë, njeri ju është shumë kompleks, dhe kemi vendosë që ti zbërthejmë të gjitha emocionet, ti bëjmë faktikisht 6 emocionet thelbësore, të cilat janë, kemi përzgjedhur 3 pozitive dhe 3 negative. Më thonë, ato pozitive janë happy, excited, free, and trapped, angry and sad. Edhe kemi dorë faktikisht që të shikojmë traditat, kulturat e Kosovës, edhe të përdorim diçka pozitive që ne kemi në Kosovë, më thonë të përdorim diçka me të cilën gjithë mburemi. Edhe ideja emri, the filigree maker, vjen prej asojtë, më thonë prej konceptit ku prej diçka që ne mburemi, që mund të shfrytëzojmë si branding për Kosovë, ose mund të shfrytëzojmë edhe si analogji, si metaforë, në bazë të cilës, më thonë, ne i qëndisim të mendimet tona rrëth arkitekturës Kosovës, ne i qëndisim, më thonë, mendimet e botës rrëth arkitekturës Kosovës, edhe kryojmë një platformë për diskutim rrëth environment, rrëth kontekstin tomë, rrëth kontekstin ku jetojmë dhe punojmë. Sepse konteksti i ynë ku jetojmë edhe punojmë ka impact direkt në emocionet tona. Pra, kemi kriju faktikisht një tool, ose një mjetë në basë cilit kemi kontaktu shumë arkitekte dhe urbanista fillimisht të Kosovës,
Edhe kemi pyet që të aplodojnë, ose të aplodojnë, dhe një imizje të arkitekturës dhe të urbanizmit të Kosovës, mirë po të aplodojnë ashtu në lidhje me emocionet, dhe më thonë të aplodojnë një imizje të një ndërtese cila ishtin në një vetën lumëtëm, happy, apo të eksitum, excited, apo të lirë, free, apo trapped, angry, sad, e ashtu me ra. Kështu që kemi kryu faktikisht një databazë të madhe të arkitekturës Kosovës, mirë po të filtruara në këto në përgjasht emocione. E tash kjo databaza, më dhonë këtu faktikisht kemi të regu një numër të vogël të databazës, e cila është kryu, më dhonë kemi kryu një numër të madhe të ndërtesave në përgjithë Kosovën, të cilat faktikisht janë ndërtesa, prej ndërtesa vështu me cilat është amburemi pa ma shumë, dhe ndërtesa cilat janë atë shumë tume që nuk dojmë e pa, dhe ndërtesa cilat na mundojnë shumë që faktikisht në shumë vërnu me një herë. Më thonë, kemi ashtu një mori të fotografive të arkitekturës Kosovës, ku, dhe më thonë, prej ma të keqës dhe të maj mira. Që që në bastë kësaj, faktikisht, ne një farë mënyra dhe kemi mri, ashtu me e prezentu Kosovën realisht, faktikisht realitetin e Kosovës. Sepse është shumë e rëndësi që, ka mendoj që është shumë e rëndësi që faktikisht Kosova të prezentohet sa më realisht. Nuk kemi qka t'i tregojmë botës në aspektin arkitektonik, nuk kemi ndërtu ose dizajnu ndë një arkitektur që do shta mund të krenohemi shumë e te, mirë po, kemi kultur, kemi tradita, kemi faktikisht një histori e cila paracitet këtu, e cila faktikisht edhe i kryon një farë baze, i kryon një bazë të arkitekturës dhe të urbanizmit. Më dhënë, sa do që do shta është një shumë tume, se nuk është aqe mirë, ose nuk kemi Zvicër, ose që apet i unë e Dubaj, ali qka, prapë se prapë, më thonë, eksiston arkitektura e Kosovës, eksiston historia, eksiston tradita, më thonë, qëfar do që është ajo. Edhe, më mërmenja që ne kemi mbri një farë mënyre të kryojmë një databazë, asisoj ku i kemi, duke filtru në bazë të emocioneve, kemi kryu një bazë me cilën do shta mundemi me fillu edhe me uzgjëru ashtu në studime edhe me thela. Ta shto, sistemi, faktikisht edhe, më thonë, më falë veç për dhe, ato ndërtesat e lartë atje, më thonë, vija parë është ndërtesat cilat janë gjasht, cilat janë votu me mas shumë ti që i kanë shti njerës me ndi vetën happy, edhe ajo e bardha që hamami në Prizren është ndërtesa, më dhe në cilja Kosovarët, jo Kosovarët, më faktikisht vota globale, botërore që ka ndodhë në Venice Biennale, e kam përgjithë që arkitekturën e cilja ishtë në ndi vetën hemi. Ndërsa e dyta në anën e tjadhë që është Biblioteka e Prishtinës, Kosovës, ajo e ka fitu, është përgjithë faktikisht numër njës që ishtin njërës me ndi vetën excited. Tash, e këto tjera të është më radhe, dhe e treta është free, e katërta është sad, e pesta është angry, edhe e gjashta kisha është fine, trapped edhe sad. Ka shumë elemente interesante kështu cilat mundemi në me u thellu, mirë po përpoj marë për shembul, Bibliotekën shtetërore, komtare të Kosovës, e cila nga Guardian, Newspaper, Telegraph, është përgjithë se njëra ndërtesat me të shumëtume në botë, më thonë, faktikisht, dhe përse sa do që është ajo negative, faktikisht një farë mënyrë është pozitive, sepse është dojnë në shumë gazeta, dhe në shijet në për website, e sanë që një farë mënyrë edhe e prezenton Kosovën për skeqi kësa atëherë, mirë po, prapë se prapë përmendet Kosova për arkitekturë. Mirë po, në bastë ti sondajë, cili ka fillu në Kosovë dhe ka vazhdu në Venice,
Ajo është përgjësia si excited, dhe më thonë është një kontradit mes sondajit të Guardian dhe sondajit cili ka ndodhë në Venice Biennale. Tash, më thonë, nëse dikush është interesu mund dhe me thellu pëse kjo ka ndodhë, mirë po, më thonë, kjo ka ndodhë. Gjona tjetër pozitive që ka qenë në Venice, më thonë Biennale, përshkak se paviljoni ka qenë interaktiv, në kemi pas edhe website online, ku njerës ka mujtë me vëtu për i mizja, mirë po kemi pas edhe 6 aty, iPads në paviljon në Venice, ku njerës të kanë vëtu aty edhe kanë po faktikisht këta e në ato vende që kanë vëtu, edhe e kanë po atë votën e vetë njërë direkte si si ka pas efekt, ose imijgjit cilin e kanë votu është dojnë në ceiling, o dhe në tavan, masën e nëse kanë votu shumë tjerë dhe ka fitu në ma shumë vota në njërën për emocioneve, atër është paracit poshtë në tokë, edhe nëse kanë fitu ma shumë tjerë, atër është paracit në murë. Kështë që ka qenë një farë interaktiviteti mes njerëzve të cilë ka marë pjesë në votim këtu në paviljonin e Kosovës, edhe që ka ndodhë në paviljon, që që një farë njërë në paviljoni faktikisht ka qenë i gjallë, ose ka qenë dinamik, sërë që këshku atje, ka të regu diçka tjetër, diçka të tre, diçka të ndryshme. Edhe në bazë të website, më dhe në kemi mujtë këtyre të votimeve, kemi mujtë me marë faktikisht edhe databazat shumë ta, që këtu për shemëll, janë në 2174 vetë kanë votu që janë registru, është ka pas mangësi dhe sistemi cilin e kemi zhvillu në, për arsye se nëse ke votu, mirë për nuk e ke prek submit, atër nuk e ka registru atë votë. Kështë që 2174 votuës, faktikisht kam votu edhe kam prek votën. Mirë po, gjithse 108.700 vota janë registrume, edhe 250.243 vota nuk janë të registrume. Dhe më thonë, këto janë faktikisht që tregojnë që kanë ndodhë, por nuk janë të registrume. Edhe që të votuës të mëndonë kanë lënë shumë për tyne, kanë lënë edhe informata për tyne, në e-mailin, kam të regu për nga janë, kështu që me të ardhmen, më dhënë e kemi një database, ku ne mujmë faktikisht edhe me i kontaktu, nëse na nevojitet, nëse dojmë me i pytë edhe diqka tjetër. Kështu që në farë mënyre, paviljoni Kosovës, më thore, ka shrytëzu sa ma shumë që ka mujtë atë inteligencë në Venice Biennale, e cilja, më thonë, ata njerës të shumë që kanë marë pjesë, më thonë, nuk kanë kalu vetëm edhe me shiku paviljonin e Kosovës dhe me shku, mirë po kanë interaktu, edhe ne kemi fillu faktikisht me mësu në diqka për tyre. Më thonë, kjo është, ku kam votu, masa ne ke pas një migjin atje në tavan që është dojnë fillimisht, 6 më të votumet kanë dalë prej një emocioni, dhe kanë janë prezentu këtu poshtë, ndërsa në altë i ke pas tonë kohën ato i mikëzat e ndryshme të arkitekturës të Kosovës që janë ndru, i ke pas 6 më të votumet, dhe gjdo 3 minuta kanë ndru emocioni, dhe më thonë 3 minuta kemi të regu emocionin happy, 3 tjerë, sad, ashtu më rrëmë. Kjo fotografi këtu faktikisht është interesante në aspekt se kjo është fillimi kur është instalu paviljoni Kosovës në Venice edhe ishë një atje në votat të cilë atje në votu prej Kosovarve në dhe prej neve. Kjo ka qenë së ka qenë online dhe risos ka qenë faktikisht e instalu me këtu në Venice. Ishë që tri këto emocionet negative, sad, trapped dhe angry, gjitha i ka fitu kisha, e cilja gjendet këtu në token e bibliotekës. Ndërsa Excited prap ka qenë Biblioteka Nacionale, Happy ka qenë një shtëpi tradicionale në Pej, më thonë e vjetër, edhe Free, që aty në përshirët ka qenë Newborn, më thonë monument Newborn, që ka qenë njërës të me ndi vetën, Free. Ndërsa ato, më thonë, top emocionet kryesore që kanë fituar, atër e më paracit në murë. Tash, kjo është ndërtesa, më dhënë hamami, këtë është ndërtesa hamami në Prizren, cila i
ka gjithse e tjanë 1803 vota të registrume për këtë ndërtesë. 828 vota janë happy, më thonë, kjo faktikisht edhe farmira, më thonë, është përzgjedhë si ndërtesa që ishte njerëz me një vetën happy. Edhe shihni atje në anën e djathtë të diagramin ku emocionet pozitive janë shumë më të theksume se sa emocionet negative. Më thonë, në krejt pak ke emocione negative, ndërsa emocionet pozitive janë shumë të. Dhe shërë negative janë gjithse 281, ndërsa pozitive 1500. Mirë po, kërë shikojmë votën e Bibliotekës Nacionale, më thonë, që i kemi faktikisht një, edhe pse ka qenë më është excited, më thonë, excited building, e ke ashtu emocione negative dhe pozitive janë kozat barabarta. Më dhe në shërë në votat totale, më dhe që sejtë janë të registru me 2151 vota, mirë po ato negative dhe pozitive e shërë një qënë shumë prafta. Edhe këtu ndoshta mundet me vrejt pëse sondajë e The Guardian apo Telegraph nështë e ka përzgjedhë dhe si ndërtes të shumëtume. Për në këtë rast të njerës të ndinë vetën trapped, përse ndoshtë tash ideja është normal, këto gjitha këto databaza janë egzistojnë, tash mundem me i shfrytzu në tartëme nëse dikush me ndonë me i hyksa i pune ma detalisht. Tjetra, më thomë kjo, është që ishte njerës me një vetën free, asane kjo është që ishte njerës me një vetën trapped, sad, angry, më falë, edhe sad. Ta shëshojmë këtu vota e Kosovës, kemi ndërtesat ku kisha faktikisht ka fitu dhe të tri negativet, ndërsa kemi Newborn si free, edhe bibliotekën si excited edhe këtë ndërtesën në pej, më thënë, tradicionale, shpinë tradicionale, si happy. Në Venice, kur kemi vazhdu, më thënë, vëtimi në Venice, katër emocionit tjera kanë ndryshu plotësisht, ndërsa excited edhe sad kanë qëndru të njëta. Thënë, një farë mënyre, the common ground between Kosovo edhe Venice Biennale, faktikisht në aspektin e paviljonit Kosovës, muj me gjithë në këto dy, më thonë, këtu me ndojmë njëjtë me botën, një Kosovartë, pajtohemi me këto dy pozitë. Në ndashtë disa imizje të paviljonit të Kosovës në Venice, këtë në disa faktikisht magazina, dhe Pavlo Barata, cilë e prezidenti Venice Biennale, ka quajt Kosovën për vedenë si representation of true architectural democracy, dhe më thonë arkitekturë, demokraci arkitekturare. Zani tjetër pozitiv që ka ndohë, më thonë edhe ka qenë edhe arkitektat e ri që kanë marrë pjesë, më pastaj, që faktikisht këj event është event fantastik, edhe kjo është një gjoha mirë që është organizu për arkitektat e ri. Po tash t'i këthemi prapë vetëm edhe elementet tjera, që cilat faktikisht që mujë me shfrytzu, ta është këtë databazën. Thërna, prej kësaj, mundëm i me filtru, ta është bazë 6 emocioneve, për shamu dhe ndërtesat religioze, qëfar emocione paracitën. Në kemi kishën ortodoksi që gjithmonë i fitëm këto emocionet negative, ndërsa dy kisha katolike atje dhe gjamia kemi free dhe happy, në thonë ato e më pozitive. Për shemull, ndërtesat prej kohës të komunizmit. Janë ashtu të shpërndame, më thoni, kemi atje 4 që janë pozitive dhe kemi shumë a shumë që janë zonën negative. Ndërtesat historike. E shini këtu që përgjithsi, faktikisht, ndërtesat historike ndodhen në emocionet pozitive. E kemi këto ndërtesat e reja. Tash ndërtesat e reja, prapë për fat keq, me thonë shumisa për tyne, janë emocione negative. Me thonë me veçanërisht me signat hapura që si atë janë pozitive. Pra kjo është arkitektura e Kosovës, si që është prezentu në Bienalin e Venecijas.
si ju banë me ndi vetën. Falënderit. Besoj që na ka hap një spikim shumë mirë për njëve të cilëve nuk e pas rrasë më shku në në ditë. Kishën vazhdu me pyetje për përparimin, kush do në me pyetë. Me mbrama, përshëndetje. Me mbrama. Ju përkësaj për pavilionin. Nuk po filloj me negacion, se jemi mësim që të mund me fillu me negacion. Ajo që më ka pëqy mas shumë ti ka qenë interakcionit cilë në keni arritë, dhe më thonë. Se s'ka qenë vetëm po hen, po hecë dhe po delë, mirë po për një men, dhe më thonë, vizitor kam bo diçka në pavilionit, cilë ka qenë shumë mirë. Po në anën tjetër, sa mund dhëtë me qenë parametër për matjen e vlerave arkitekturale, diçka aq labile si emocioni. Është diçka që ndrënë qdo herë, duke marë parasysh që njeri unë dhe të qenë në disponim të ndryshme, në kohë të ndryshme, unë vetë për shembull, unë dhe me qenë në disponim shumë të mirë dhe jap emocion pozitiv, jam happy për kritë gjithë qka që shumë. Po mui me qenë edhe në disponim jo të mirë dhe në seni ma i bukur, ndokët jo i bukur. Kështu që nëse keni do ashtë me arrit, dhe me thonë me mbledhim për mata, për vlerat arkitekturës, atër a me ndoni vërtet që emocioni ka qenë? Parametri? Ashtu është, se edhe në faktikisht sot votoj për njënën, nesër votoj për tjetërën. Edhe në është kretë në varet sakëm që këmë bo promë, për shumë. Mirë po, emocioni është një parametr shumë komplekse përmenda edhe në fillim. Mirë po, emocioni kam ndu që është një parametr i cili i bën bashkë gjithë njerës. Edhe profesionistat, edhe njerës e rëndomët. Më thonë, emocioni është si faktikisht është një si piknisje e debatit për arkitekturën tonë. Më thonë, nuk e shok këte ashtu si diqka që të ashtojmë që kjo është ashtuar, se me sigurisë nëse e kryojmë edhe njëherë, nëse e bojmë edhe njëherë, do të kemi rezultatit tjerët. Mirë po, ka shrydzu si parametr, më thonë, me kryu këtë lojen, në basë cilës kemi marë, në kemi interaktu me gjithët ata vizitorët në pavilion. Edhe një farë mënyrë në ka leju, në ka shliru neve, më thonë me paracit nështë anë ndërtes të keqe aty të shumëtume. Se nëse këshim thonë, po e përsi me prezentu Kosovën edhe nuk e këshim kru emocionet, më thonë këshim do është normal me prezentu Kosovën sa më mirë që mujmë. Mirë po, ideja këtu ka qenë që me prezentu Kosovën në njërën sona reale që mujmë, edhe emocionet, faktikisht që kemi përgjithë, tri negative, tri pozitive, një farë mire vetëm si kur delë natën party, të në pak me uslo dhe pinë një shatë të kila, edhe folë ma mirë, folë ma shumë, dhe thonë, shlirohesh. Një farë mire, këto ka qenë parametra që me instigu debat, me instigu, më thonë, me fillu bisedat rrëth, arkitekturës, rrëth urbanizmit, rrëth gjitha tyne ndërtesave që tash në rrëthojnë edhe. Se më ne shumë për shamull Kosova pas luftës, ka kalu ashtu një farë mënyre në tri faza, që të rrasë faza e gasit, atëmë ku faktikisht me njerë pas luftës kemi pas ideja shumë të maja, kemi mendu shumë mirë, kemi do ashtë në godi qka fantastike për Kosovën, mirë po ato kanë qenë ideja, më thonë gjithë na kemi ideja të maja, kemi andra, ndrojmë. Edhe ka kalu dal nga dalë në këtë fazën tjetër likuide, më thonë langshme, ku gjonat faktikisht kanë fillu me marë formë, kanë marë një farloj formë. Edhe veç disa për neve kemi thonë hajtë se bëhet ma mirë, se disa tjerë kemi fillu faktikisht me paniku, se kemi pa që gjonat veç përkryohen, përmarin formë. Dere tash ku jemi, ku shumë gjonat dhe jenë bërë solide, më thonë i kemi tash ndërtesat, i kemi pjesë urbanistike,
që kanë ndodhë, që janë, që faktikisht ne zgjohemi me to çdo ditë dhe interaktojmë me to, që një farë mënyre kanë impakt direkt emocional neve. Tash nështa sot një është ndryshëm, nesër ndryshëm, as nesër ndryshëm, mirë po prapë emocionalisht e kanë një impakt. Nëse ti zgjohesh sot mëngjes edhe nuk mundesh me qenë dritaren prej kojshis tonë, për shkak se ndërtesa është aty, atëre nështë emocionit dron, prej një dërin tjetër, dërin tjetër, po prapo është një farë emocionit negativ, nuk është pozitiv, s'pa me menë. Kurse nëse ti mundesh me hapë dherë dhe ki një pamje fantastike, prapo ki emocionit ndryshme, njerë i happy, excited, mirë po është pozitiv. Më thonë, i ke dy, negativ ose pozitiv. Kërës që, shpesoj që e kom përqinës, që Hello. What I find interesting is that the people aren't really voting for the building, they're voting for the image of the building. Yeah. What were the methodologies or the systems in place for the photography phase of the... Actually, there were no methodologies. It was actually open. It was like free, you know, open to upload, you know, any image as long as it was architectural or urban related. And link it to a feeling. So we try to keep it as simple as possible. And what you have to remember is that you have to get people's attention in that crowd where you have 55 countries, 170,000 visitors, or all the pavilions, everybody's competing for your attention. You have to keep the system simple, you know, in order to get the interaction. Otherwise, if you give them something to read like that, you know, they'll start reading, but they'll get bored and they'll go. Or they've done that previously in another pavilion, and they come at your pavilion tired. So you have to do something which is very light to the mind and exciting to keep their attention. So, yeah. But the concern is that you could take a picture of the same building in different ways, and you will... Absolutely. And that also tells you something. You know, if you actually take a picture, which... Unfortunately, we don't have internet here, otherwise we have good examples of that. We actually have a picture in Mother Teresa Boulevard, but a picture is taken of the building and you don't see, you know, left or right, you actually see the building. And we have another one from the same spot, but it's photographed towards the vista, where you actually see very far away. One is sad and angry, and the other one is free. But it is in the same place. But still, it gives you, it tells you something. It tells you information. You actually can start engaging with that information. What I would have found interesting is if you took the library, for example, and you took a picture, like you have of the aerial view, but then you had a picture of perspective from the ground floor, what the reaction would then be? Yeah, I'm sure it would be a different feeling, because again, it is also about where you happen to be in relation to the building. Are you opposite the building? Are you inside the building? Are you under? You know, so that is very important. You know, that's why, you know, emotions obviously are ultra complex, but also how you relate to spaces, to buildings, to light, to shadow, to materiality. Let's say we're close to something that is rough versus to something that is smooth. We have a different feeling, a different relation to that. We get a lot closer to the smoother surfaces, but we stay a lot further away to the rougher ones. So these are all things to be considered by us as architects and when we design buildings. Thank you. Thanks. Mira, po e falenderojmë për parimin edhe shihemi nesër.